Hala. Po do vratë të qivja të modrën mund të pisë ku e ke, ku e se ke, ku shë dinë? Me në majkojën. Ku shë dinë? Majkojën njëre. Po të mbaj pide sa teme mund të pisë dhe të mbaj në qivje me sekrete për zemë të qupë ke. Ka në të sa? E, pasaj ta qëtë putanë ku e ke dhe pasaj alë të atë daj. Ma e dhe? Aj? Ku do të arë? Ja, so më ku e të ri të shkët sa teme. Ku shë teme? A ju pidi sa teme që më merë, a ju ja? Nuk të pavë më. Po, nuk të më ofendosh është të. Si men? Nuk të atë më ofendosh kështë të më këtë për kushe. Po, më dhe të kushe, po ti kushe me? Ti ke dërë, ti ke dërë përë që lepë në një nëmër. Dhe që si dhe nëmër? Në një nëmër me 70 të në fund. Me 70 të fund? Hmm. Ma që nga të rashë bezën, bra? Ua, ta që të bezën e shpiti ti po. Ato ofendime të cilin? Po mirë ti me bjeri me nëmër të apër e... Si të zemur? Nuk ka si umërin personal që të bjeri me nëmër të apër apo me nëmër. Po ti nëmërin të në të mazash në qikë mua që... Po të bjeri me sekret, dhe ashtë mire? Po në, në në sejë kam, si të sekret si më sejëta. Si? Në në sejë kam, si të sekret si më sejëta, po në që? Aaaa, e se ke njësoj, po unë jaj që se kam njësoj që e koti më ofendove, që unë nuk e kam njësoj, të kush i kje me sekret, nuk e kam njësoj që e kjetine me sekrete, që kush i kje me sekrete, nuk e kje problem. Po kushete, kushete. Po që kje me ti kusha mundu, me mame. Si me? Si që? Mame në këtë me. Da, në të në të në të kushete, nuk të pëha. Po mirë me, shumë mirë që nuk ma, edhe di unë këtej po... Do me dhe në nuk i kam rrën pas një nëmërët, ta dishtë. I një i sigur të? I sigur të jo në, akoma po... Një nëmërë unë me 70 si kam rrën. Me në ashtu e në, po të një më po në e në mërë. Në me në ashtu. Më dhe të më dosh nëmërin të më të qikime. Unë nuk kam në nështi, nuk kam në më të sena, që nuk kam në dhe akoma për telefon. Po, sa vjeti, që se për për telefon? Unë 14 vjeti. 14 vjeti. Po, që ti në që tha bë i ke rende një nëmër 70, kushe ka këte? Më të di që ta, më trajina e ta. Më trajota, e? Si të dhe më ke zanë aqë në ushte sa pengaje dime. Në unë të tani rinë në Greqi. Në rinë në Greqi, e? Re. Me tërmendë kjo, me tërmendë kjo. Si, si.